do të kemi probleme ka lumin iber edhe me ushtru pushtetin, që ne do t'i kemi gjitha setet tona të blokume, që ne nuk do t'a integrojme pjesën verjore Trepçës, sepse Trepçë në veri nuk menagjot nga Shqiptarët, edhe nuk menagjot nga bordi Trepçës, atje menagjot nga një bord sërb, edhe nga punonësit sërb, edhe pasurit natyrorë që i kemi në verina nuk i zëtërojme, nuk menagjot në tu,